Atëre, Altin Goxhajn, shpresoj që e kam në linjë të drejtë për drejtë, ja ku është, madje edhe me kapele, çka më bën, që është pjesë e portretit publik, çka më bën në një kuptim bashkë me buzëqeshjen e pandryshueshme, që ti dukesh shumë i qetë sot si në një ditë rezultati e cila 48% të votuesve e ka gëzuar dhe nuk e di se sa përqind bashkë me ata që kanë humbur votën dhe që është një numër jashtëzakonisht i lartë, ndoshta nuk e ka gëzuar. Cili është vlerësimi yt, Goxhaj, për këtë që ka ndodhur deri tani? Më mbrëma, të falenderoj shumë për ftesën. Unë besoj që 10% janë gëzuar, 90% janë i dhuruar. Pavarësisht se dhe mund të kenë votuar një pjesë e tyre për rilindjen, unë do thoja që këto nuk janë zgjedhje, lëmë të lira të ndryshme, jo pas zgjedhje nuk janë. Kjo është thjesht një show i madh, kolektiv, i organizuar prej vitesh, që do të vazhdojë nëse do të lejohet, i cili realizohet jo si një aktivitet demokratik i një shoqërie, apo si një përpjekje për demokracinë e një shoqëri, por është një pushtim. Është një pushtim i armikut, ku një band që ka marrë pushtetin dhe një band tjetër që duhet ta mbajë këtë në pushtet, veprojnë njëkohësisht, në mënyrë paralele, janë bandat vogla organizative, por janë shumë të mëdha kur vjen puna ke numrat që shtrihen poshtë, të cilat e kanë pushtuar Shqipërinë dhe është situata krejtësisht drejt shpopullimit të Shqipërisë. Domethënë, po realizohet ajo që un kam vite që e them, që quhet agjenda për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë, sepse dëshpërimi i dieshëm dhe i sotëm është përmas e tmerrshme kur e mendon që një shoqëri mund të përballet në këtë formë, në këtë situatë. Domethënë, kur ndodhin zgjedhjet, duhet mërzitet gjysma dhe të gëzohet gjysma tjetër të paktën. Në Shqipëri janë gëzuar vetëm 10% e shqiptarëve. Pjesa tjetër janë të hidhuruar sepse po mendojnë që ky vend nuk bëhet. Kjo është edhe qëllimi i këtij show të madh. Unë jam i bindur që Rama nuk i ka fituar zgjedhjet, Rama ka fituar procesin zgjedhor, po jo zgjedhjet. Në këtë proces zgjedhor që Rama ka fituar, bashkëpunëtorët i tim me ngushtë, siç kanë vite që them, është Lulzim Basha. Dhe arsyeja që unë e them këtë gjë lidhet gjithmonë me ato që ju e thatë, që njerëzit nuk janë dakord me atë që them unë, por unë kam gjithmonë parasysh një fakt shumë të rëndësishëm. Kur unë kam kaq vjet që them që Basha nuk ka pas kurrë në mend të bëhet kryeminist. Nga nisëm unë, nga budalloku, apo jam psikopat si rob që them që Basha s'ka pas kurrë plan të bëhet kryeminist. Kryetari i opozicionit që futet zgjedhje për të bërë kryeminist. Unë kam qenë gjithmonë i bindur, sepse pyetja e gabuar që i bëhet gjithmonë. Shiko, të falenderoj me gjithë zemër për kapërcimin pindarik që ti po i bën tani gjykimit në raport me këtë. Dhe këto natyrisht unë i lus shikuesit që ta dëgjojnë intervistën pa një le të themi përkatësi socio-emocionale për të fajsuar ose dashuruar ty. Le ta dëgjojmë qetë në raport me se në fakt për të vërtetës ti nuk mund të fajsosh do të kishin thënë disa që në këtë sekond. Ti nuk mund të fajsosh dy njerëz që janë konkurim, që njëri tjetri fiton, të fajsohen barazisht. Por, lexim aty do të duhet të bëhet. Lexim, padyshim. Edhe jam i bindur që partia që ka humbur ose grupimi që ka humbur zgjedhjet, jam i bindur që do bëj një analizë shumë të fortë, në mos për frymën, në mos për ideologjinë, do ta bëj për kalkulimin e mirëfillt. Sa na kanë marë ose jo në Shkodër nëse ka ndodhur. Sa në Vlorë, sa në qytetet e tjera, ose pse kemi fituar këtu dhe s'kemi fituar vende tjera, të cilat kanë përshtypjen Altin apo jo, gjykime të natyrshme që duhen bërë tani, edhe nga humbësit, edhe nga fituesit. Çka automatikisht më bën që të bëj një pyetje tjetër në raport me Shqipërinë e mandatit të tretë. Më ka bërë shumë përshtypje. Doja vetëm të përfundoja vetëm një fjalë, Pyetja e gabuar që është bërë gjithmonë dhe unë besoj që të gjithë analistët ja kanë futur kot kaq vjet, është që ata thonë pse s'do ka të fitoka Basha. Ndërkohë pyetja e drejtë do të ishte, kush është Lulzim Basha? Dhe Lulzim Basha nuk është kryetari i Partisë Demokratike, është një diversant i Sorosit, i katapultuar në Shqipëri për të shkretuar opozitën për të dhënë mundësi rilindjes. Sepse dy këta janë bitë e Sorosit. Dhe agjenda e Sorosit për Shqipërinë, që bazohet ka agjenda Çubillovicit, është shpopullimi i Shqipërisë dhe ajo teori që quhesh më konspirative e mundshme para 3 vjetësh, kur e thonim, ripopullimi i Shqipërisë në 10 vjet të ardhshme me 1 milion Bangladeshas, arab, afrikan, aziatik e kështu me radhë. Le qëndrojmë vetëm po ta shohësh të qëndrojmë pak tek
qëndrojmë pak për hir të të vërtetës. Unë e toleroj me shumë gjerësi, absolutisht e respektoj pikpamjen e çdo njeriu që flet në televizion një herë. Edhe është e fundi që mund të bëj që ta vë tjetrin në siklet për të thënë ato që unë pëlqej o unë mendoj. Duhet të jesh diktatorial si ca që marrin mandate. Kurse padyshim që ne nuk jemi, se ne jetojmë për lirinë e mendimit të tjetrit. Edhe natyrisht unë e çmoj bile eksentricitetin, nëse do mund ta them këtë, ose lirinë që ti jep vetes për të thënë, për të bashkuar bashkë konspiracione hollywoodiane, të cilat për hir të vërtetës me Sorosin, pse të gënjej, të kanë dalë. Një pjesë e madhe ka dalë. Por, le të ndihmojmë një çik publikun, si më thënë, sot nuk goditet në kavilje humbsi, sot. Nuk ka sens. Humbsat janë Humsit e mine. Pa dyshim, edhe ashtu është, nuk diskutohet. Unë besoj që King Philby, në vitet 60-50, sa herë e kritikonin që si puna i djegin diversante, si puna i kapin spionën, si puna i vrasin, eliminon KGB-ja, apo dhe sigurimi shqiptarës, edhe Shqipëri ka pas efekt King Philby, a i mërte çdo ditë, për çdo kritik një dekorat në Bashkimin Sovjetik. Do të thënë, a i nuk ishte humbës, dhe libri i tij thot lufta ime. Edhe, si që ka misionim i Bashës, edhe King Philby, kur bëri librin Bashkimin Sovjetik, shkruante lufta ime. Vetëm se Goxhaj, kam një përshtypje që për hir të të vërtetës tani, midis ne të dysh, në kuptimin ne të dy, do të duhet ta artificialisht, me një lloj qëllimi të përbashkët, ta ruajmë sa të mundemi këtë pjesë të bisedës në tonalitete të cilat nuk janë sensacionale. Nuk ndihmojnë momentin, jo se në momente, në takime tjera, në biseda të vonshme, në zë marxuleske, mund t'ia fusin të gjithë konspiracionistët dhe gjithë njerëzit që mendojnë gjëra të çuditshme në Shqipëri. Më lejo të të bëj një pyetje për atë që mund të ndodhë në këto 4 vjet o sa të jenë ato. Se mund të jenë dhe 14, mund të jenë dhe disa muaj. Dhe ne nuk jemi këtu që të hedhim filxhan dhe praktikisht jeta jonë e të gjithëve në një kuptim ndikohet. Pra, kryeministri praktikisht, siç e thash, që për momentin nuk do të mbahet mend për arritje të dallueshme. Pra, ka një përplasje shumë të fortë individuale midis egos, dëshirës, realizimit të dëshirës në mënyrë spektakolare, chapeau, kapelen që ja doli, duhet thënë, dhe dëshirës së tij për të hyrë në historinë e Shqipërisë. Do me thënë, nuk mund të harohen kanabizimi i vendit, kërcënimi dhe politizimi i administratës, 8 vjet një bjerrje e marrëdhënieve me Europën, ndarja e Kosovës dhe shkëmbimi i territoreve, mbështetja e njerëzve të cilët praktikisht urrehen në Shqipëri, marrëdhëniet e shkëlqyera me të fortët, gangsterët dhe oligarkët e këtij vendi, një lloj putinizimi o putanizimi i sjelljes qeveritare. Si e shef ti në këtë këndvështrim, unë për veten time jam seriozisht. Ka njerëz që flën, ka njerëz që janë të lumtur me këtë që ndodh. Unë jam i shqetësuar, sepse domethënë 4 vjet të tjera me disa frikra të mëdha që kanë njerëzit e lexuar në këtë vend. Jo unë, por njerëzit e lexuar në këtë vend. Plasari, Lubonja, e shumë të tjerë, njerëz të kulturuar, ata që jetojnë jashtë shtetit, që punojnë e jetojnë andej, që kanë djeshmërira. Pra çfarë mund të ndodhë këto 4 vjet? Si me thënë, deri ku mund të shkohet? Të gjitha pikat që përmendë ti, quhet si pikat e dobta, ato janë pikat më të forta të Ramës, ato janë si thosh dekoratet e Ramës, sepse Rama nuk është njeriu që ka ndërmend të qeverisë Shqipërinë dhe të ngjelin historinë e Shqipërisë. Rama ka një agjend për të zhbërë Shqipërinë. Dhe kjo është gjithë ajo që unë jam ndryshe nga gjithë tjerë kur e shoh rastin kur thënë arritje, dështime, premtime të pambajtura. Është e kundërta komplet. Agjenda reale e Ramës është të zhbëjë Shqipërinë, të shpopullojë Shqipërinë. Dhe objektivat e tij do të avancojnë në mënyrë ekstreme këto 4 vjet, nëse ka një grafik në rritje, ky 4 vjeçar do arrijë ekstremisht rritje. Që do thotë, nëse kanë ikur 500 shqiptar, mund të ikin edhe 500 tjerë brenda 4 vjetëve. Në qoftë se pandemia europiane do ta lejojë një gjë të tillë. Që do thotë, arsyeja vetme që shqiptarët nuk ikin këto 2 vjet, 2020-2021, ishte se kishin ku ikshin, se si lënte kush, sepse është mbyllur Europa. Arsyeja pse nuk erdhën Bangladeshas me shumicë, Arab me shumicë, Sirian me shumicë, megjithëse u ngritën 5 kampe me nga 6000 veta në Shqipëri në fund të vitit 2019, fillim të 20-s, dhe ju e mbani mend që thirrja për Bangladeshas u bën në fillim të 2020-s, nga Rama kur bën inspektimet e tërmetit. Kjo ndodhi vetëm për shkak të pandemisë. Që do thotë u kufizuan rrugët e botës.
një qiku hapshi rrugët e botës, do habiteni me trendin e hikjes së shqiptarëve. Do të thonë, ky është qëllimi i Ramës. Dhe ajo që unë them është që gjithë njerëzit dështojnë në analizë, në argumenta, dash për Bashën, dash për Ramën, sepse narracioni i tyre ndërtohet se ky është një vend që ka një regjim putinist. Ky nuk është një regjim putinist. Regjimi putinist është nacionalist. Regjimi erdoganist është nacionalist. Ky është një vend i pushtuar, është një krahinë autonome e një vendi pushtues, siç ishte Kosova në kuadrin e Serbisë. Por këtë herë janë serbët shqiptar, të cilët sundojnë shqiptarët dhe po i zhbëjnë shqiptarët. Pra, unë nuk jam as pak dakord ta shoh realitetin e shqiptarëve si një Ram që nuk marr premtime apo që bëri ca të këqija. Jo. Këto janë pjesë e punës. Këto janë program, këto janë agent. Këto nuk janë mund të ndodhin një skandal, diçka për duhesh, siç plasi puna databazës. Por këto janë si thosh gjëra që të dalin jashtë kontrollit. Apo për shembull rasti i gjyqit të Beketit. Unë nuk e di historinë e gjyqit të Beketit. Po nuk e quaj gjë të rëndësishme. Ta kam thënë në emision ku më ke ftuar dikur ke News 24 para 2 vjetësh, që kjo çështë është gjë e vogël fare tash. Kjo është 150 miliona si gjë. Tu luhet për miliarda. Tu do ketë qindra milion të tjerë që do bëhen rrushe kumlla, padyshim se ajo që do të është provuar të jetë lehtë për të vërtetës. Kjo kaq pak por e sigurt. Unë besoj që njerëzit që kanë votuar ata që kanë votuar nga qefi. Ata që kanë votuar në mënyrë. Okej. Goxhaj, ti pa dashje ke bërë një lëvizje të kamerës dhe nuk e di se do mund ta rregullosh dot. Razilja dhe efika. Okej. Tani, më thuaj me një frazë të vetme. Se është trimëri e madhe të flasësh me një frazë të vetme. Është mbretëria e madhe e frazës shkurtër, them unë, që e bën të përqyeshëm një republik. Është zoti Rama sot i gëzuar dhe në qoftë se po, për çfarë? Nuk besoj që është i gëzuar, ai ka pas një rezultat të përgatitur, nuk është natyrë që duhet menaxhuar një rezultat, ai është në punë e sipër. Por ai është pak i trishtuar në një pikë. Unë jam i bindur për këtë gjë. Kjo situatë që ai do të përballojë 4 vjet shbërjen e Shqipërisë nuk është kaq e lehtë. Arsyeja, unë kam thënë gjithmonë, unë e kuptoj shumë mirë Ramën që merr kokainë, sepse nuk e përballon dot një krim kaq të madh sa i bën vendit vet, njëri pa kokainë. Unë s'kuptoj dot Lulzim Bashën që s'merr kokainë, se si e përballon ai. Këtë që i bën Shqipërisë, pa marrë kokainë. Okej. Faleminderit shumë, Goxhaj, falenderoj shumë, shumë faleminderit. Unë jam i shkollës vjetër për vërtetës dhe më bën përshtypje kur militarizohet në një kuptim nga pamja stilistike gjuha, por në televizion sot ndodh gjithandej